Rikthehemi, flasim për spondiloartrozën dhe do doja të jap pak me Endriti në këtë moment, meqense një nga stacionet kryesore besoj është fizioterapia për ta kuruar si shqetësim, si problematik. Do doja dia pacientët që vijnë me këtë uh, me spondiloartrozën. Çfarë grup moshe kanë përgjithsisht? Ë, Atër, ti e di që unë jam që këshu i rep me pjesën e terminologjisë, sepse pas të e fillon edhe keshë kuptohen. Pjesa kurim të pjesa fizioterapeutike është qikë e vështirë. Mm -hmm. Të e kuron mjeku dhe men menadgjohet. Mm -hmm. Atër që të edhe do kërreqë, askush nuk do përjashtohet në kjo e lojtë diagnoze. Oh dhe gjithë lufta bëhet që se si të menagjohet sa më shpet e jetë mundur dhe të ulim grup moshën cilët ose më sakë të uh, diagnostikohet sa më herët që të filloj të menagjohet sa më mirë. Oh. Sepse nëse uh, është një diagnozit cilë prek më shumë uh, 20 vjeqarët e sipër, ka shumë personat cilët mund të qikojnë shënja uh, inflamacioni që herët edhe pastaj neglizhojnë dhe nuk trajtojnë në shu si shduhet. Dhe fizioterapia këtë gjëbën, menagjohet mënyrën e dhimit që, uh, që pacientët kanë. Pra, mundojme të rrisin cilësin e jetesis. Nuk mundet të kurojmë do të një smundit të tjilë, por mundohet që të... Të bërë në kontrol. Uh, bravo. Të rrim, uh, të, të jetojmë sa më mirë me me pak dhimbje. Dhe uh, grup mosha të cilët e vuan këtë të thasht dhe njërë është pjesa mbi 20, por pa tjetë që ka dhe grup mosha të cilët e vuen më herët, më vërësit punës, uh, profesionit, uh, gjinisë, gjithët gjërave të cilët doktoresha përmëndi pak më parë, dhe synimi kryesor është ullje e dhimbjes, dhe në bitë gjithat kemi një fleksibilitet sa më të mjërë të pjesës kolonës, përse personat cilët janë diagnostikuar me pjesën e spondylar rozës, mm -hmm. kanë kryesisht edhe rigiditet në, në, në mgjesa, poso, në, ose në, në periudat të, të caktuar të ditës. Dhe uh, falë këtyre rigiditet, falë këtit uh, rigiditeti që ata kanë, dhe mënyrës të cilët e neglizhojnë për të trajtuar, fillojnë në kryonë probleme dhe tjera. Maria Mëndve që ju përmëndë pak më parë, është një pasoje mos trajtimit në kohë të shumë problematikët të cilët mund të janë shfaqër më herët. Për që që uh, menagjimi në kohën e duhur, me antë teknikave të ndryshme cilët një ndërto është fizioterapia, po pa tjetër që faza parë është antë inflamatore me antë ilacheve uh, të cilët mund të japimie reumatolog, Pjesa tjetër përsta është menagjimi fizioterapeutik i cili zgjat. Nuk ka një periudhë të caktuar, por pa tjetër që duhet mbajtur e, sa më gjatë në vëzhgjim. Jo pa tjetër duhet bëj fizioterapi, por në, në periudhë të caktuar duhet njëqet në fizioterapisti për të parë, sepse si shtë doktoresha, do gjdoj individ ka simptomat e, të vetat e cilat ndryshojnë nga personat tjerë. Dhe mi bazën atyre simptomave, dhe problematikeve që pacienti të shfaq, pa tjetë dhe bëhë dhe program individual për ta menagjuar këtë gjë. A mund këtë rrasë që për shumë ka pacient që nuk kanë simptoma si dhimbja apo marjen e mëndve, men por mund këtë, uh, apo të vjela, por mund këtë uh, simptoma për shumë deformimi i shtilus korizore, pra nga poz pozicionimi Se... e struktura kuptohet në këtë mënyrë? Pa tjetër, thashtë dhe njërë, uh ullja e fleksibilitetit muskulare dhe i tendinave, i ligamenteve, gjithë strukturave të cilat shfaqen bashkë me kockën në, në atë zonë ku, ku është dhimbja, s'jel edhe mungesën e leviz shmërisën, e në mungesën e leviz shmërisën dhe mos trajtimi e saj në kopë, atë jetër si s'jel edhe deformime. Dhe, si shtetë doktoreshë, ne kemi një, uh, një trupi ka, ka gjemë balancat e veta dhe mundohet me antë kurba, kurbaturave fiziologjiket të uh, Të mundohet të mbaj peshën e trupit. Dhe nëse ka dhimbje, pa tjetër që të vijohet në një zonë tjetër dhe janë pasoja të mostrajtimit të një zonë më, më sipër ose më poshtë. Që që dhe deformimet, pa tjetër që mund tjenë pasoj e, e trajtimit të vonshëm. Këtë përgjistisht e shojim të femrat mbi bitë 5 djetave të cilat ka një shprehurit në, në një tipoze më të shprehur se gjithduhet, pra të një qëndrimit të krusur më të shprehur se gjithduhet, Por, thash dhe njerë, problematik për mu është moshat e rejat e cilat në glizhojnë shënjat e para dhe nuk trajtojnë. Nuk. Po, dhe fëmijet, kemi parë që ka karasi që kanë, pra kanë një qëndrim, qëndrim jo mirë, gjithë dhe në basit dhe nga qanë të shpinës që ndikonë, ose kanë pra, strukturën e trupit. Që mos të devjojmë nga tema, kjo por. nuk futet e pjesë e spondelirë të por mund të përme ah. të një postur jo fort e jo e dur, jo e dur dhe pas taj kryojnë asimetritë mundshme, formimit e skolioza dhe kifoza, por nuk ka lidhe me pjesën e spondelirë ku është një grup mosh më rritur e cila e vuon këtë gjë. Pra, marja mëndve, postura e keqe, mund t'jem pasoja uh, të mos trajtimit në kodë të cilat bëhet mi 30 apo për 20 vjeqarët. Nërse të moshet e reja, nëse... Ishtë skolio në dhe ka për shqipin e dhe gjyrat tjera. Nëse mund t'jete bashkan gjitur dhe me, me, me së mundjet të tjera, pa t'jete që mund mm -hmm. shfaqet dhe në moshat mm -hmm. më të reja. Mirë, uh, do doja të ndalëshin pak të roli i fizioterapistit, se për ketë spondiliar pra uh, e, e seksuam edhe onë vetë, pra thash është një nga stacionet, sepse normalisht është mjekua i pari që e diagnostikon, jep mjekimin e të gjitha me radhë. Po fizioterapisti çfarë roli ka për ta kuruar? Menaxhon dhimbjen, mm -hmm. menaxhon pacientin, menaxhon mënyrën e jetesës së tij. Pra duhet futim edhe në çik edhe tek mënyra e jetesës që bën. Ju folet pak më parë tek kë... Uh, femrat të cilat uh, bëjnë punë në shtëpi. Mund çdo pacient që më vjen gjën e parë që i them punon ose cili është profesioni, po, më thonë shp... okay, në shtëpi, i them, "Ok, bën punën më të vështirë." Sepse ka një shumëllëshmëri, lëvizshmëri të cilat janë të përditshme. Dhe Patësisht ankesa është e përdiqme, por vonesa për të shkuar të mjeku është gjithë kohës, uh, prezente. Dhe uh, menagjimi i këtyre pacientëve dhe të tila simptomave është e tilë, dhe rrugat cilë duhet në është e tilë. Duhet të kuptojmë që pacientët uh, falin dërgjësimi që kanë shkojnë edhe direkt e fizioterapisti, por rrugat cilë duhet në është egzaminimi radiologik, shkuar e të këmjekur e omatolog, e mikimit të dur, dhe në kohën e dur, mund tjetë sepse mund tjetë faza e qëtësis, të cilët fazën akute ti mund të menagjosh edhe me antë këshillave shtëpjake ose në punë, të cilët mund të bëjmë mjeko ose fizioterapisti. Mm -hmm. Por është faza të cilët fizioterapisti nuk mund të rrhyjë. Dhe me pa tjetër rruga të cilët duhet të ndjekur është mjeku dhe në fazën të cilët duhet të rejtojt, pas të është fizioterapisti që me modalitetet të ndryshme, të cilët janë aparaturat, të cilët me të ngrotat ose me të ftotat në versitë të simptomos, ose me ushtrimet të cilët fleksibiliteti i kockës dhe i muskëve duhet të rrisi gamën e gjërë të lëvizjeve, dhe në fazën e tretë pasaj duhet të forcoj pjesën e muskulaturës se të krijojë një farë barriere të cilat mos të rëndohen për ditëshmëria ose punët e përditshme ndaj ndaj artikulacionit i cili vuan. Mm -hmm. dhe uh, duhet duhet përmendur se të cilat, roli i fizioterapisë shkon deri aty ku e ndjek pacientin edhe në kushtet e hidroterapisë, pra në për, në përpishin. E cila pjesa e hidroterapisë është një uh, mënyrë trajtimi që ndimon shumë patologi, për kërësisht dhe ato rematizmalet, ku me temperaturat e ujtë dhe me lëvizjet në brëndër në pishin ku hiqet pesha gravitetit, lëvizjet janë të gjitha pa dhimbje edhe pacienti mund të rikthejet në normalitet shumë shpejt. Pra, menagjimin në kodhën në distancë, ma dhja dhe studimet e fundet cilat janë bërë, është është, është është kjo ë, që duhet të ndiqen më shumë se një vit ose në më shumë se dy vjetë për të pasur një rezultat shumë herë më të mirë nga që ke qënë, pra në, ë, ndjekja në kohë e gjatë, dhe gjithë uh, lufta të është njërë është diagnostikimi sa më herë shumë i kësa gjëje. E këqartë. Do të jetë përse pak doktoreshën sa i përket të veshit të mesëm, uh, i cili her pas herë me simptomat e ti mund të nga trohet me spondilio pra ka ndë një uh, kesh për pacientin sa i përket kësaj? Uh, në fakt, uh, ka shpesh keq kuptime përsa i përket uh, simptomave që je beshi mesëm, sepse në disa raste një spondiloartroz shumë e shprehur, Ka një simptomat të tik të njashme me veshin e mesëm, por sigurisht a i sa njashmërin edhe ka edhe diferenca diagnostike. Dhe pacientët të cilët bëjnë simptomat e veshit të mesëm, por mendojnë që ka spondyliartros dhe ato e reflektojnë me me të dhjela, me humbje e ekwilibri, me marje mën shumë të shprehur, edhe me dhimbje koke, mund të jenë vesh i mesëm, mund të jenë spondyliartros, mund të jetë edhe një migren. Dhe këtu filon ajo diagnoza diferenciale dhe këtu saktësisht, si që tha thajen driti, ne tentojmë të raporti mjek fizioterapist bërë është qëndron dhe pacient, qëndron pika e mesit është mjeku, në aspektin që është ndërmjet dy palëve, sepse në fillim bëm diagnozën diferenciale, vetë e spondyloartroza atun që në kryet të herës ju thashe ka një diferencë nërmjet në spondylozis, dhe spondyloartrozis, pra përfshirje e verte e që është spondylozis dhe vetë spondyloartroza. Pra që në një njësim më të vogël ka një ndarje, jo të diferencojmë pastaj nëse është problemi veshit të mesëm, i cili kërkon një terapi kretë ndryshe nga jo qëfar Unë rekomandoj dhe mjekoj dhe qëfar e ndriti bën me një pacient që ka spondiloartroz. Dhe nga nga tjetër, ka shumë pacient të cilë të reflektojnë simptomat e veshit të mesëm, kanë humbje e kujlibri, marje mënsh, dhimbje koke, dhimbje qafe, por ndërko kanë migren dhe mekanizmi ndodhjes edhe të spondiloartrozës dhe të veshit të mesëm dhe të migrenës janë shumë largë me njëra tjetërën. Nuk kanë asiloj lidhje lidhje me fisë patologike, të më të në arsye pse ka ndodhur. Ndaj edhe këtu duke bërë diagnozën diferencialet, duke vendosu një diagnozë të sakt, mm. ose orientojt e këmjeku orëllë, cilë është specialisti për të trajtuar problemet e veshit, ose mjeku reumatolog, ose ortoped, ku shdoj që diagnostikon një spondyloartroz, mund të mbaj dy qëndrime. Njëringa i qëndrimet është aji medikamentoz, i cili në shumë rast është i pa mjaftueshëm dhe duke qënë se medikamentet duhet pare dhe në sensin kosto e efikasitet, ja, ka në efekte ansore, ka grupë mosha që nuk mund t'i përdorin përshka këtë mm -hmm. patologjive shogjëruese, mm -hmm. por edhe mosha të reja të cilët kanë mundësin uh, që të punojnë dhe vetë më shqyllun kurizore, ne i drejtojmë të këtë fizioterapisti për arsyen sepse para bëhet një terapi paralele, ne mjekojmë ato element që mund të mjekojmë me anti-inflamator dhe e zjedhim mirë anti-inflamatorin, duke ruajtur tensionin, duke ruajtur stomakun, duke ruajtur efektet ansore që një medikament ka, mm. por nga nga tjetër, pastaj e orientojmë të fizioterapisi sepse a i bën shumë mirë se mua fizioterapin dhe orientimin e bën më të sakt se sa mjeku, për modalitetet fizioterapeutike që duhet të përdor një pacientet cili ka spondylartros, ka dhimbje cervikale, ka kontraktura muskulare dhe të bërit të fizioterapis nuk konsideron vetëm në mbarimin ati, ati cikli. U bë fizioterapia, u morë dhe mjekimi. Fizioterapisti pastaj ofron një paket të ushtrimesh ose në bas të individit, mm -hmm. i referon, i rekomandon uh, modalitetet të cilat a i mund të kërë edhe vetë në kushtet dhe shpis për të mos që në gjitë kos i varur nga mjeku ose nga fizioterapisti. Mm -hmm. Të ndalemi pak të këzona e qafës, me shënë se ishte një nga ndarjet që e, bëm e, gjithashtu bashkë që në filim, dhe një nga këshillat për shëmbu që i japim njëri tjetrit, që sigurisht të mendoj se është e gabuar të japë shkëshillën pa patur mjekun, e, është qaforja, Me qënë se e mbanë qafën kesh, ka filluar të deformohet, ka filluar të duket ajo që ne i themi si një gungë në zonën e qafës, uh, duket se kur qafa mund të regulohet me një qafore. Qëfar roli ka qaforia? qëfar nëndësie ka uh, dhe, qaforia, dhe kur përdojnë? Jo gjithë një përdojnë dhe jo gjithë një është efikase, nga anë tjetër, pjesa e gungës të qafa është një gjithë tjetër nga spondyloartroza, artroza, uh, pa mërshin se janë bashkë edhe uh, në situasht janë uh, pjesë e njëra tjetërës, e njëra tjetërën, por nga nga tjetër, qaforia në spondylo... Qaforia për një përmjësim të let nga njërë, të simptome me... Një qaftë me spondyloartroz të dhimshme e mban të palovizur. Zakonisht në format e fort, në format e rënda të spondyloartrozave, ne e, re e rekomandojmë. Ose në format e cilat kanë diskopati, degenerimet të Kur kanë spondylozis kur kanë dhe prekje të disjeve dhe prekje të vertebrave, qaforia e ndimon pacientin. Në rastit kur kanë herën diskale, akoma dhe më shumë e ndimon, kur kanë herën diskale të qafës. Sigurisht, ajo i ofron një pozicion të ri qafës, e ruan nga lëvizjet e pak kontroluara, mm -hmm. por rekomandojt me përgjuda të shkurtra. Në qoftës e pasaj është përfshirë, janë të përfshirat disjet në këtë uh, patologi, sigurisht që individi e mbanë qafore në shtëpi. Mm -hmm dhe është një pjesë, i bëhet dhe diku pjesë e jetës, por më shumë se saj qaforia, pacientin e ndimojnë mënyra të trajtimit të qafës e ti, edhe a i vetë si individ, dhe ne i rekomandojmë që ka shumë shpesh duhet i bësh vetë u shtrime të qafës. Ose të rekomanduar nga ne, ose të rekomanduar nga fizioterapisi, duhet i bësh pjesë e jetës tënde. Sepse një problem kockor që ka ndodhur, a i nuk thehet më. Ajo që ne bëjmë, ne punojmë me muskujt, me ligamentet, me tendinet, me nervat, Kjo është ajo që parë ne bëjmë pas edhe ne si mjek. Nuk e ndryshojmë një spondyloartroz. Ndryshimin e kockës, kësaj nuk shbëhet. Popo. Ne shbëjmë gjdoj gjë që është në strukturat e buta prang kësaj kocëke. Uh, pastaj, pacientit i rekomandojnë gjyra që a mund t'i bëjt dhe vetë. Mund të punoj me muskujt e shpinës, mund të punoj me muskujt e shtyllës kurizore, që nga beli dheri të këqafa. Mm -hmm. Dhe duke pasur një, një muskulatur të fort, dhimbja të ndijet më e pak, do t'arrisi shku pragun e dhimbjes. Mund të pjesë pak për um, kockat, uh, se si mund të imbajmë kockat sa më të forta, pra me qënë se ajo është struktura kryesore e mbajtjes së trupit. Trupi ënë normalisht prej i pre, pre skeletit, prej kockave mbahet. Qëfar mund të bëjmë herët për të patur një kock të shëndetshme, një kock të mirë, një kock të fort? Uh, kockat janë një skeleti e mbanë trupin, por kockat i mbajnë muskujt. <laughs> Kështu i që këto janë një çift të cilët nuk bëjnë pa njëri tjetrin. Mm -hmm. Dhe një, një para disa vitesh, uh, tema që uh, motoja e osteoporozës, e ditës botërore të osteoporozës, ishte kocka e fort me shkjë uh, të fort që kishtë të bëndë me dendësin e kockës, në të një mashkull është i fort kur ka kockën e fort. Uh, kocka duhet vlerësojt që në momentin që fëmija lindë, që në ato momente të gjithë nëna dhe babalarët e rinjë, e din shumë mirë që fëmijës i ebet vitamin D me pika. Dhe kjo është një gjithë shumë rëndësishme. Dhe sa e reqonit e këtë pediatri, ju e shini që ata i shojnë fontanelen. I shojnë zonën në pjesën e sipër me të kokës, nëse ka filluar të mbyllet, apo jo, dhe nëse është mbyllur në kohën e dur. Të pasurit të një djetë e ushimore, të pasur me vitamin D dhe me kalsium. Frekuentimi i detit i plajët, që në fëmiri, që në moshat pediatrike, duhet të frekuentojnë mbi 30 ditë, në vit duhet të ekspozojnë me me plazhin fë një fëmijë me detin për, për ajrin jo për ajrin për, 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 për notin për diellin për diellin për notin për ajrin edhe për sistemin nervor për të gjitha nga ana tjetër diferenca ndërmjet llojit të dritës ne ekspozohemi shumë në dritë dritë elektrike në fakt ajo çfarë duhet bëjmë është duhet të në ditë dielli në dritë diellore nga ana tjetër uh, produktet ushqimore që ne konsumojmë janë të varë në vitamin D dhe në kalcium. Aktiviteti fizik që fëmija duhet të filloj që në moshtë të vogël, nuk është se forcon vetë muskujt. Muskujt, një lëvizje, nuk ndikon vetë në bëqelizën muskulare. Lëvizja ndikon shumë dhe në bëqelizën kockore. Dhe kjo e bën që ajo të të mëjë fort në të, të ardhmen. Nga anë atjetër, një djetë e balancuar rushimore, një djetë me balans të proteinave, karboidrateve dhe të ndyrnave, një kujdes i shtimit të peshës, një menagjimi peshës, të bërit pjese jetës e një aktiviteti fizike dhe sportiv, përdorimi kur është e mundur, ne, ne ju vetëm që nuk i ndajme me makines, për nësë përdorim asë transport publik, edhe atë që kemi nuk e përdorim a i sa duhet, dhe nga nga tjetër, kur një zonjë fillon të realizohet shtatë zanit, majtë gjitha masat që atë pjesë të kalsumit dhe vitaminës dhe që aje fëmijës, ta zëvëndsoj të këvetja. Mm -hmm. Të gjitha këto janë... Të gjitha këto janë element që, që dhe... kërruaj, një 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 e ruajnë mirë. Ne nuk ishë mangemi do të genit. Në qovë se ne i nuk ishë mangemi do të faktorit genetik, por kemi mundësi ta modifikojmë. Bukur, uh, për parën se të shkojmë në publicitet që të mirë edhe disa telefonata me ndritin, uh, do të ndaleshim shumë të disa këshilla shtëpijake. Uh, ishin edhe ato një pjesë në të cilën një ndaleni për të patur një loj kujdesi për spondilio artrozën, apo jo? Uh, Dhe tjak. Pa tjetër, duke heqër faktin që gjdo pacient mund ket të ketë nevoja të levishmëris në varsit të problemet cilët a i Po janë lëvizit e përgjishme të cilët ne është zakonisht e përdorim në zharkon editor gjimnastika e mgjezit, ku të thash shumica e pacientë mund të këndë ngurëcime mgjesi, ku lëviz shmëria ose streqingu muskular, zjatja e muskujve, bënd që pacientit në djetë shumë herme i shlodrë dhe shumë herme energjik. Mm -hmm. Kështu që lëviz shmëria e duarve, duke ndimuar edhe lëvizit e qafës, në shpesher kemi bërë këtu në oh. emision, shumë lëvizit e cilët mund të bënë shpirë, qofë me i peshirë, qofë me i shkopë, lëvizit e cilët pa tjetër që duen shesheruar me informarjet mire cila është përsëri, thelbësore, edhe në aktivizimin e muskraturës. Pra lëvizit e cilat me pa tjetër të ndimojnë që ti të bësh një lëviz shmëri dhe një ditë shumë të këndshme pa dhimbje. Ndërsa ka pa tjetër këshilla, ose mësak lëvizit e të tepërta, të, të cilat ne i gjejmë nga miqit, ose nga persona jo të durë. Dhe këto pas të qenë edhe në dëmtime ose kryerja ose fillimi i palestrës në ko jo të përshtachme. Kjo është ajo që ka unë po hasë në mënyrë të përdiqme, dëme të këtë rindë. Për të vetëme në rësue, sepse ndoshta instruktori palestrës, ne kemi diskutuar dhe herë tjetër këtu që kemi pas instruktori palestrë në, në, në emision, janë të shkolluar, marri në informacion e dur, por nuk mund të bëjnë të diagnostikimin e një problematike. Dhe nëse ne kemi një dhimi qafe, për dhimi mesi, e cila nuk është diagnostikuar ashtu siç duhet, dhe ne japim ngarkesën e gabuar, mm -hmm. patjetër që do krijojë dëm. Dhe këto janë uh, këshilla të cilat mund të uh, dëmtojnë jetën përditshme, të cilat ndoshta ndonjëherë janë edhe të parikthyeshme. Kemi pasur pafund raste të cilat uh, janë dëmtuar në palestër si pasojë ngarkesë jo të duhur ose diagnostikimi jo në kohë hernje cervikale të pa diagnostikuar ose mbajtja e qaforës që u folë pak më, më, më herët në periuda më të gjata se që duhet pa u konsultuar me pjesën e mjekut, zakonisht mbajen 7-10 dit maksimumi me oraret të, të ndërmjet me gjatë ditës dhe pas taj pa tjetër duhet filluar procesi fizioterapeutik sepse ti e ke mbërthyër dhe ke detyruar muskaturën dhe që, që të shëndrejnë i, i pozicionë dhe aty kemi jo fleksibilitetin e duhur si të un po e përmend gjatë gjithë, gjithë kohës. Pra, janë veprimet të përditshme. Ndërkohë, zonjat e shtëpisë të cilat kryejnë punë të rënda mund ta ndihmojnë veten me shumë detaje shumë të vogla, të tipit në momentin që hekuros, pa tjetër që duhet vendosim një stol të vogël të këmë për të shplodur pjesën e mesit, për shplodur pjesën e gjujnve, dhe ndrimi shpesher i ansis për të bërgë të gjë, të jep një rigjinerim ose një letësim të papar në, në, në përdiqëmëri. Sepse ti të e të detyruar të bësh pozicionet dhe ti e detyruar të rishnë të pozicion. Dhe detyrimi për një kodë gjatë pa tjetër që do t'a alodhi muskaturën, sepse nuk është e fort që ta përmbaj këtë ngarkesë, është duhet përveç shpeshës gravitetit, oh. dhe dhe të rojë të kryoj dhimi. Por mendoj që kyve prime është i përdiqëm, ose 3-4 herë gjatë javës, pra ka disa truke le të themi të përdiqme të cilët gjithë të cili mund të përdori. Shila praktike. Për praktike të cilët dojë emision vete. <laughs> duhet vetëm lëvizni, lëvizni po me kujdes. Pak publicitet, këthehemi pas pak me telefonatat.